perfekte nga ana e personave, autorëve veprës penale, nëpërmjet informatorëve që ata kanë. Prokurore, ky është një mekanizëm që gjithmonë vetëm në të lloj forme do. Këto lloj grupesh kriminale, sidomos në zona të tilla, nuk i besojnë informatorëve vendalie aty sepse ata njihen gjithmonë njëri tjetrin. As informatorëve të rastësishëm. Unë besoj se vendalia një herë për vetë ka rrezik të dekonspiroj. Ai është absolutisht i pamundur për të ofruar si bashkëpunëtor sepse janë të gjithë në kuadrin e panikut aty. Ndërkohë që informatori i paguar profesionist për të bërë ndjekësin ka dhe janë pjesë të grupeve kriminale, se grupet kriminale ja kanë dalë tani të organizohen, të kenë logjistikë. Nuk mund të shkojë dot një fytyrë re në atë zonë. Varet nuk shkon dot. Jo, varet në çfarë investime është pak e vështirë për të bërë sepse në momentin e vëzhgimit, në momentin që banorët e zonës apo persona të cilët merren me ruajtjen e zonës konstatojnë fytyra të reja, njerëz të rinj, automatikisht bësh pjesë e vëzhgimit nga banorët e zonës. Kështu që është shumë e vështirë që atje të futen informator të rinj. Kështu që këto pistat janë shumë. Me gjitha të... Dhe pista, më falni. Po? Dhe pista kryesore, nëse domethënë që pa diskutim policia po e ndjek, pista kryesore është ulja e dritave. Patjetër. Që ke ulja e dritave, duhet konstatohet që a ka qenë e rastësishme apo e organizuar. Nëse do të vërtetohet që është organizuar. Sa ka qenë rrezja? Është ke gjithë zona. Ka qenë gjithë zona e keni rrugë shumë e gjerë situatës. Patjetër. Që ka qenë gjithë zona sepse ky është ajo që në far forma e ka bërë edhe më të vështirë ndjekjen e dinamikës së situatës. Janë marrë pyetje për situatën. Për momentin hetimet e policisë janë fokusuar vetëm tek pjesa e zonës aty, pra për të mbledhur sa më shumë informacion nga zona, sepse nuk është vetëm një informacion që do thritë dikush dhe do japi deklarime, se momenti që e thret për dhënë deklarime askush nuk të thot asgjë në atë zonë. Por nga ana tjetër po punohet edhe me informacione të cilat vijnë në rrugë operative, sepse as Marken Haka, as Walter Bami dhe as asnjëri nga këto personazhet e famshëm me cilët ku kishte konflikte nuk ka dalë për të qelluar vetë, sepse dihet që gjëja e parë po ndodhi një zonë, po ndodhi një vrasje, me kë ka konflikte ka ta do shkojnë të parë. Ka nevojë të bëhet edhe nuk vrasin vetë, janë persona të tjerë të cilët kanë bërë ekzekutimin. Do pyetën të gjithë me pagesë, kanë qenë vrasës me pagesë mendon? Nga dinamika? Shiko, nga dinamika e ngjarjes nuk mendoj që kanë qenë vrasës me pagesë, ata mund të kenë në organizimin e tyre të strukturimit si grup, kanë edhe përcaktimin e roleve dhe i kanë të ndara. Unë besoj që në dinamika e ngjarjes na tregon që jo vetëm përkushtimi, po le të themi këmbgulja në vite që të realizohet pasoja, të jep të mendosh dhe të krijon idenë që jemi përballë fakti që ka patur një mirë organizim të gjithë dhe një pasoj të dëshiruar me se zbën. Pra kjo pasoja duhet të vinte. Dhe si rezultati kësaj nuk mund të besohe një grupi që paguhen si të tillë, por janë individë të cilët gëzojnë besimin e veprimeve që do kryen për të sjellë pas vrasës së brenda grupit. Dinamika e ngjarjes tregon që edhe sikur vrasës ka individë të cilët janë të përfshirë në ndarje dhe që janë brenda aktivitetit nga jashtë, shoferi ka qenë patjetër i zonës. Sepse që të lëvizësh me aq shpejtësi të qarkullosh në rrugëta, do të ish rrugët dhe ti nuk mund të futesh në zonë ashtu si sa degenti. Ne kemi vajtur edhe si gazetar, edhe ata të vëzhgojnë dhe të skanojnë. Edhe ditën, ndark nuk ka shans të shkosh dhe të futesh në zonë, qofse nuk ke një person të zonës që të shoqëron. E kuptoj. Nuk ndodh kur që ti të futesh edhe gjatë ditës në zonë, ose jetë me policia. Nëse bërë gjithësi, 30 falë, 30 plumba në trup, ndërkoj që janë shkreur rreth 50. Pra, 30 plumba nuk janë brasë në pagesë, është mesaj. Jo. Siguri i përta. Do me thënë që pasoja duhet të ishte pa tjetër e pa diskutushme, eliminimi. Kjo ka të bëjmë me këtë, ka të bëjmë me qëllimin. Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje pra dyshim të disa herëshëm, pra sepse u përsëri disa herë atentati ndaj subjektit në fjalë dhe duhej që të ishte mbaruar si punë dhe të quhej se është mbyllur si punë. Kjo ka lidhje vetëm me këtë, pra me qartësinë që detyra që mora përsipër të kryhet. Kjo ka lidhje vetëm me objektivin konkret. Pastaj duhet të jemi mësuar të themi që të dëgjojmë të klishen që krimi organizuar një hap përpara policisë, një hap përpara po këtu tashmë nuk e di sa hapa përpara janë bërë, se po të shikosh ngjarjet kriminale, këtu janë bërë si filma Netflixit të gjitha. Janë në perfeksion të qepura, të studiuara, të organizuara. Një hap është gjithmonë përpara. Po pse është një hap? Prit, ku një hap? Një hap është gjithmonë përpara. Pse një hap? Pse dy përshëndetje? Nga ngjarje në ngjarje. Pse jo dy përshëndetje? Shikom.
Unë mendoj që është më shumë se një, se tishte një sekundë, po tishte vetëm një, do ta kishin zbuluar që ka atentati edhe se u vra më kot një njëri tjetër. Ma lejo që ta analizoj. Është katër hapa, janë bërë katër atentate aty, është katër hapa më parë. Disa herë kemi dhe nuk është zbuluar asgjë. Disa herë kemi diskutuar. Atentati 2016 ka dy të arrestuar për këtë. I vetëm i 2016 është zbardhur. Kemi diskutuar disa herë për këtë. Për këtë fenomen, pra, për fenomenin e parandalimit të kryerjes veprës penale. Do të thonë që punohet goxha shumë nga ana e policisë që të parandalojnë kryerjen e veprave penale të kësaj natyre, por që realisht kushdo specialisti më i mirë mund ta thotë që është e vështirë, sepse këto janë nuk janë ngjarje të rastësishme, por janë ngjarje të organizuara. Dhe që të parandalosh një ngjarje të organizuar, duhet një hetim, një organizim i asaj forme nga ana e policisë, përgjimet, vëzhgimet, ndjekjet nga mbrapa. Çiko, e cila fillon mbi kontrollin mbi zonën fillimisht. Pra ne kemi shumë të organizuar krimin, por nuk kemi shumë të organizuar policinë, po thua. Ne e dim shumë mirë që atje policia nuk është shumë e organizuar. Ka polici, po ka më tepër për të ruajtur ato qytetarët e thjeshtë sa krimi organizuar, bandat e trafikeve. Normalisht janë në çdo vend bërrinke krimi para policisë. Po pa diskutim. Po, domethënë, kemi siç e tha Glidona, pra Glidona e sqaroi komplet gjithë situatën se çfarë ka ndodhur. Dhe ky sqarim nuk është se Glidona e hamendson. Pra e merr nga një burim informacioni zyrtar që vjen nga policia e shtetit. Pra policia e shtetit e ka këshyrur vendin e ngjarjes, ka arritur që ta kuptojë se çfarë ka ndodhur dhe policia e shtetit pa diskutim edhe di off records, e di ose ka 2 ose 3 variante se çfarë mund të ketë ndodhur dhe kush e ka realizuar veprën penale. Por për të arritur tek autorët e veprës penale, duhet ajo që është më domosdoshmja, prova. Po nuk e patë këtë provën, pra prova në kuptim të ligjit, jo provën në kuptim që vajtëm neve gjetëm gëzhojat edhe e dim neve tash se kush e ka bërë. Pra këto gëzhoja do t'i nënshtrohen analizimit tyre, do bëhen aktet e ekspertimit, do shikohet a mund të gjendet. Ka pasur kohë sa vjet ka që bëhen atentatet këtij zotëri? Ka 2016, por ka një problem e. Ka pasur 2016-2023, ka pasur 7 vjet që të në momentin kur vetë personi refuzon të bashkunojë, është vështirë ta gjesh provën. Vetëm një detaj. Prova, ajo prova do të thonë, ajo prova të çon në gjykat. Eni vetëm nuk të çon, mendimi ose opinioni ka shumë gjarë, e për të cilat policia i ka ose prokuroria dhe i ka informacione të sigurta. Kanë informacione se kush mund jenë personat, si mund tjetë realizuar, i din tashmë për një pjesë tyre që janë skeduar edhe mënyrën e veprimit, edhe pikat e forta dhe pikat e dobta të tyre. Problemi ndodh tek provat fizike, që momentin që ai ty të vjen me një automjet të vjedhur, me targa të vjedhura, po ashtu nga ana tjetër digjet automjeti, digjen armët i lë po aty, sepse ato armë janë po ashtu të vjedhura, po me numra të fshirë, apo të ndryshuar që mos të identifikosh dhe mos mundesh të gjesh dot nga kjo organizuar, pra mirë organizimin e gjithë kjo situata, është thuajse e pa konsulencë juridike sot. Është thuajse e pa mundur për të bërë të mundur zbulimin e autorëve. Absolutisht. Po policia nuk është emancipuar. Po çfarë jemi duke thënë? Jemi duke pranuar faktin që është emancipuar. Krimi organizuar do të ndodhë bashkë. Edhe shtatën, bandat kriminale fillojnë të konsultojnë avokat. Kur keni në mbrojtje personazhe të tillë, sepse janë mësuar, disa prej tyre kanë hyrë nga Dalga Burgu me 10 herë. Avokatet e pasën fajn. Jo, jo, sem që avokatet e kanë fajn, po sem që kanë dhe informacion të tjera janë vidike në mbrojtje, janë përballë dhe me prokuror, janë përballë, po që keni të bëjnë avokatët hetues. Janë mësuar dhe ata si të mbrohen avokat, din nga njëri krim tek tjetri kanë arritur të sofistikohen deri në këtë pikë. Ideja është më ky quhet evoluim. Kanë informacion juridik. Avokatët sigurojnë që kanë informacion juridik shumë. Po pa diskutime si informacion juridik ti dhe mund ta lexosh, jo vetëm ta marrësh nga avokati. Jam mësuar avokat. Okej. Edhe trajnuar mirë. Okej. Mos ka ndonjë fishet, lutem. Po thoja që